Dhe i përkthyer në studio të dashur miq për një bashkëbisedim, për një bisedë me të vërtetë më besoni shumë interesante, sepse i ftuari miku që kemi në këtë moment në studio do ta tregoj pak nga jeta e tij, se si e ka nisur, se si është atashuar me botën e artit, se si e ka zhvilluar dhe më pas se si do të vazhdojë dhe në fakt Kledi Hysa është dhe do të transformohet besoj në një mik, sepse do ta kemi edhe herë të tjera apo jo. Me siguri që po, urojmë nëse është në Shqipëri. Kledi, mirëmëngjes, mirë se ke ardhur në program. Mirëmëngjes, shpërndarje për ftesën. Faleminderit shumë ty që gjete kohë me gjithë angazhimet që ke, jam e bindur që tani nuk të lën mediat, nuk të lën njerëzit, duan të takojnë, besoj populariteti është rritur shumë në këto javët e fundit. Po, patjetër. Audio në studio, lutem regjia se kemi pak thim në te mikrofoni Kledit. Po, patjetër. Kam qenë leadership plot me intervista. Dhe njerëzit kanë qenë shumë interesuar sepse ato me vërtet kishin ndjekur shumë emisionin dhe nuk e dija që ishin kaq të interesuar për jetën që kalonshim ne tek Bigur. Dhe shumë të interesuar. Meqense e nisëm bisedën kështu, jo Shqipëria, jo jashtë, mendon që të pozicionohesh tani për të qëndruar në Shqipëri apo ke plan të ikësh sa më shpejt? E bukur është që Shqipëria më ka pëlqyer gjithmonë dhe është vendlindja ime. Pse jo të jem, sepse viti ka 12 muaj, pse jo një pjesë të vitit ta kaloj në Shqipëri? I angazhuar këtu. I angazhuar, why not? Kledi, ke dëshirë të bëjmë një rrugëtim duke u kthyer pak në kohë, duke na treguar edhe ne dhe publikut ton, sepse normalisht do media ka publikun e saj, se si nisi rrugëtimi yt me botën e artit, me showbizin, me fotot, me normalisht ti ke qenë dhe vazhdon të jesh një model aktiv apo jo në botën, ke sfiluar, ke bërë se fotografike. E kam thënë dhe në moshën 14 vjeç në 97-ën, kam lëvizur në Austri. Dhe aty në radhë pa kam lozu futbol. Për shkak të kushteve që ishin në Shqipëri në 97? Për shkak të kushteve në mal. Kur njeriu hik nga vendi vetë, sepse duhet të hik, është ndryshe. Sepse nuk është zgjedhje, është mundësia. E ke përjetuar vështirë në atë kohë? Po në 97 ishte vështirë, sepse i ka lash gjithë familjen, isha i pari që bënë hapin. Sepse babaj dhe motra në atë kohë nuk kanë dashur të lëvizin. Si një djalë 14 vjeçar arrin të marrë vendin? Po, nëna që më ka adoptuar, sepse humbën nënën në moshën para 2 vitesh, të më thënë në 95-ën, dhe në 97-ën, kushtet që u krijuan, më dha mundësia me lëviz në Austri, dhe unë thash, ok, why not? Sfidues, po, sfidues, që aty më thonin që do të marrë një malli dhe më zitesh, dhe kjo më ka rrit gjithmonë, dhe më ka bërë shumë të fort. Dhe unë mas 2-3 muaj shajtë pasetet e babaj me modrën, kështu që u bashkon si familje. Familje për sëri. Ka qenë e vështirë? Ka qenë e vështirë sepse ishte në radhë pa gjuha, kultura, nuk është e thjeshtë. Njështë shumë të ftoht, jo se janë të ftoht, për shumë të ftoht sepse... Në komunikim, po? Komunikim në mikë pritje. Unë aty kur hyra në shkollë, sepse ditë në dy shkova dire në shkollë dhe ato ishin kështu që... Nejna shumë mikë pritës. Më duke të sikur që pëndodhë kurse, sepse kishte klasat, shumë klasa, dhe klasat tjetër ishin përshemë nga Jugoslavia, nga Turqia, ato ishin këshu, ej, më pritë këshu, ope, që në si ne këto. Shumë apër shumë. Në këtë klasë duhet të qëndrojnë. Aty fillohet dje mirë dhe më kam pritë mirë. Pas të futboli ka qënë hapi parë, që kam lytur dhe semi profesionist, më kanë dimu shumë. Kam lutur dhe pothuajse gjithë Austrinë, po s'kam pas menaxher në futboll, sepse aty pa menaxher është shumë vështirë. Tashi atë mësosh gjuhën, do mësosh shkollën, apo do mësosh futbollin, kanë filluar shumë vonë për futbollistët dhe me moshën 15 vjeç. Edhe erdhi një situacion, një nga shokët e futbollit konkurroi për mister atje në Austri dhe ne shkum ta mbështesim. Po si zakonisht ndodhin me miset këto. Me vetë dhe marrin shoqen e misit. Po, ishte për mister dhe okay tash atë shkë ta mbështesim dhe më pëlqeu thjesht Atmosfera, organizimi, ishte shumë fani. Dhe më pyetën, po ti Kledi, pse se bënda? Unë, sinqerisht, ishte koncentruar tek futbolli, asë nuk doja ta bëja, po më pëlqente. Edhe bëja dhe breakdance në atë kohë, se ishte breakdance i shumë fani. Po, ishte shumë i fani, shumë. Breakdance, pra ta që se din për publikun, është ai kërcimi që bëjnë qunat në rrugë me ato akrobatësirat, me ato hedhjet, po. Edhe, pas e më regjistroja eksi që kam qanë lidha te, më regjistroj, të kësho vetë nga zetën, wow, të shafën do të dhe pas e të... Të përqiu ajo vëmëndja? Vëmëndja në atë kohë, ishte ishajri, ishte 19 vjeqë, ishte shumë dryshe, sepse ishte një agjensi modelingu aty që po të konkurosh si mister, ke mundësi të futësh. Automatikisht po merë pjesë, po? Po more pjesë si mister, ke shumë shanset që të futësh aty dhe aty dhe kjo ishte edhe një... Një shtys tjetër, po futbolin e kisha gjithmonë para... Fokus të ndin. Fokusin, po. Në këshu ishte mora pjesur... I bërë paralelisht për një periud kohore? Po, e kam bërë paralelisht, po jo shumë... Nuk isha shumë mundësi, sepse shumë
sfilada ose fote nuk mund t'i bëjnë prej futbolit. Për futbolit. Kur të desh të zgjidhje midis njerës ose tjetrës? Para 6 vitesh. Ka 6 vite që jam fokusu komplet të këmoda. Letemi dhe 30-at. Po, aty kam fillu komplet. Kledi, këtë do të cilësoje si highlightin apo si pikën kulmore të karierës tënde, qoftë në futbol, qoftë edhe në modeling, cila është krenaria jote më e madhe? Futbol ka qënë pjesë më e bukur që e thëmë, ka qënë kur unë pata isha luja në kategoritë 6, aty fillova, dhe më ekipi që ra nga kategoritë 2, kisha një shansë me bo një profë. Dhe atë ditë kërë kam shkuat aty, jam bje këshu, se ku pash futbolistët gjithë me emër, gjitha to, më duk vete, ishin 6 vete që konkuroshin, më u futë në ekip. Dhe kërë kam shkuat aty, sinqerisht, mendova në një moment, o vla, i rratë parë, ke super familje, rratë dujtë je shqiptarë. Sepse, a jim ka thonë mu, kuraja ka shumë që, se kam shkuat parë. Pare! Dhe aty, më tha, trajneri, se trajneri e shumë i njërë dhe i, ta që, oke, do të shofë dhe nesër ty, tha. Aty ty, tha, fajme, pas taj, mor, aju ka qonë hapi që unë djeva shumë këshu, u trema në fillim, pas taj, djenjëm dhe një djenjë, ka që të fojë që, jo, dha, hesë. Qëpar roli luaje? Sulmus, që në Sulmus. Kështë për futbolin, po në modeling? Në modeling kam pas shumë momentet buka, me vërte. Njën ka modë buka qënë, për ku kam punu për firmen, po e them Red Bullin. Po, mund të themi. Red Bullin, një sfilat shumë e papa me organizim gjigant. Kam pasur dhe photoshooting ose video që kam bërë për reklama shumë të njohura që janë dhe për në Berlin, ka qënë një shumë, dhe Fashion Week që kam pasur në Paris dhe Berlin, aty kanë qënë shumë nështë. Më shumë vëmëndjet ka sjellë futboli apo modelingu, tek fansa, tek ndjekësi, tek... Po, tashi, me thonë drejten, Instagrami në kone futbol se kam pasë, sepse dhe ishte komplejnë dryshe. Kurse tashin në kone modës, unë Instagramin e kam parë në fillim si loj, sepse s'po e kuptoja. Kur i kuptova sensi që fa për mje për Instagramin, a ishte ajo që doja, sepse unë modë jam, si bishet kedi, që shbojt backstage dhe në ma që modën me ka thonë shumë... Ishe një futbolist që bënte modeling, apo një model që luante futbol? Ishe një futbolist që bënte modeling, sepse futbolin e kam pas... që i vogël, futbolin, përshemë dhe prindrit, tashi, se unë jam rritë në Burrell, nuk dojnë që të lushin futbol, unë prapë i kësha loja, e disha që do shpim prisit. Po, se fardonin prindrit në atë kohë që të bëheshe? Po, babaj, tani, nënën e kam pasë mësuse, ka qenë shumë e rep, dhe babaj doktor, babaj ka qenë më i qepë, po nëna, problemi ishte se kushtet, mënyra, dhe nuk shifshin në të ardhur, sepse talenti është ajo që, ta jep zotit dhe talentin është ajo që ne do të punëm. Pardonin ataj që të bëjsh e ti? Doktor. Jo, baba, jo. Ska qenë fare. S'kishin e një... Inxinjer më shumë, që musë më pinsë të pare. Qiko, me sa kuptoj unë nga ty Kledi e një person shumë i lirëshëm edhe për para kamerave, nëse Benjada e siguroj një vënd pune në televizion, dhe mendoj e vetën si prezentues? Me thënë drejtën, falimdejtje, me thënë drejtën, nuk i kjo pune e prezentimit, unë e kam pas shumë problem. Problem të folurit, se... Unë jam, kur bëjë përshemë një sfilat para 20.000 vetëve, ose 1 milion, se kam problem fare, aty bëjë show. Kurse kjo e folërë, mu duke të... E komplikuar, e komplikuar. Se unë jam shumë njëri që kam besim, po besimi pritë, se vetë besimi do opun. Qiko, vine edhe nga eksperienca, që do të thotë, futbolistët nuk është të flasin shumë. Do të thotë, veprojnë me vepra, luajnë futbol. Dhe modelet gjithashtu nuk flasin shumë, veprojnë me karakterin e tyre kur s'filojnë, që që ndoshtë atë thjesht nuk e ke zhvilluar, e? Në ju edhe s'kam pas mundësi shumë, dhe mu duke të shumë e vështirë. Edhe zgjeti format ku fjalla është kryesore. Edhe zgjeta, bravo, dhe aty ishte, aty mësova, aty ishte 24 orë. Besoj mësove shumë, a? Po, ajo eksperiencë është të shkëllqyre, me qëfë se dita përdorish. Si erdi si ftesë? Po, se mora unë përgjigjen? Po. E shë vetën si prezentues? Më besoj që... Jo shumë, po... Se jo? E sporti, për shumë. Jo, do të thoja, po, jo, do të thoja, po, se ka fillu të më pëlqeni. E shumë se e dove më një, të pëlqeni dhe kjo pjesa e fokus. Jo, më pëlqen tja, jo të marë, më pëlqen tja pozitivitet. Për këtë shka ke përdur, për këtë shka kam përdur dhe bigun. E në fakt shumë njo, e, si personajë i ndër më pozitivë dhe aty bërë. Më ftesa më erdi ise nga Arbana, dhe sinqerisht, unë me Arbana kam qenë një klasë, dhe ku mërë një ftesë nga Arbana, mendova, oke, shqyqës jera me një herë thash, sepse unë një model thash pas këm nëjë kampanjë, dëmë të nëjë photoshooting, ose nëjë videoklip, ose në diska të atilë. Dhe ku mërë një të pasaj në telefonë, më thonë, oke, botë lafi për Big Brother VIP, më këshu, mos,
Unë bëra kështu zgënjeva sepse nuk e prisa. Prisja tjetër gjë. Prisja tjetër gjë. Apo besoj erdhi ndoshta e kamufluar ashtu, po erdhi si bekim, kam përshtypjen për ty, ëh, ishte eksperiencë e vlefshme. Po gjërat e bukura vijnë gjithmonë çdo ditë vijnë gjërat e bukura, thjesht nga zhuma e madhe që kemi, që dajmë tek meditacioni, ne si ngjëm gjërat dhe nuk i shikojmë. Dhe ajo ishte diçka që unë do pendosha se kisha sigurt që thonë se do e bëja. Dhe jetën që kam jashtë kam shumë bukur. Por ama por më fut tek Big Brother ishte e pamundur me punën që unë sapo merresha. Po më kanë bërë gjithmarë, kështu që dy elementë spikat tek ti. Spikati shumë pozitiviteti, pra që ishte një djalë që padyshim patë debatet e tua, patë ato, le të themi përballjet e tua, por shumë të qytetare. Dhe elementi tjetër që u bë pyetje si mem, është a është i lidhur apo s'është i lidhur këtë djalë. Dhe ti asnjëherë nuk dhe një përgjigje. Mbajtë gjithmonë të kamufluar këtë përgjigje. Ai nuk pres të më japësh këtu, po si ka mundësi ishte me kaq interes për publikun të dinte a ishte jashtë i lidhur apo jo? Jo, në fakt dhe mund të presim. Dëgjoj, jo, shumë e qartë është pyetja. Diçka ndodhi sepse në fillimin çdo ditën e parë ose çdo ditën e dytë dihe shumë mirë në komunikim me Monikën, me banorët, dinë që unë jam i lidhur. Dhe për lidhjen, lidhja është diçka private. Dhe unë doja ta majë private. Dhe nuk doja ta komunikoj apo. Pyetja që u bën, si shkon ti me lidhjen? Aty fillon të hapen debatet, por tash unë sinqerisht dua që në lidhjen që jam duhet bëj një hap. Ose majtas ose djatë, sepse ka 5 vite, mbi 5 vite që ishim të lidhur, jemi të lidhur. Dhe pastaj linden gjëra që... Mire, luajte edhe ti pak të situatë. E shfrytëzove në favoritë. Jo, unë ashtë jetë jo, inteligent. A ju përpoq, po ja prejnë këmë. Ideja ishte që unë isha i lidhur, se po t'isha singën dhe isha super happy. Që luaj dhe më të pasë, kështë isha i lidhur, isha i lidhur, këpëtë... Dhe nuk kjalla lidhje të me thënë që je ishte disi ku fizuar. E para, kërse e dyta jo, e dyta kam hymi i këmë që unë zdoa të lidhem në Big, dhe kishtë qasë, sepse nuk duhet bëhe loj. Sepse mi pa tani, ndjenjave nuk i komandohet tani. Absolutisht jo, po unë po flisha me vetën time. Tani, në kushte të tjera, duke respektuar totalisht partneren tënde. Këtë e them si një njeri që pjesë medias dhe e di shumë mirë që nuk do doja që të cënoja lidhjen intime të dikujt. Në kushte të tjera, kishte vajza interesante me të cilat mund të ndërtoja një marrëdhënie pak më, le të themi, pak më, nuk themi intime, se intime është fjalë e madhe, po pak më të thellë, le të themi. Po të isha single, e kam thënë, po aty ishin shumë interesante si Benjada, edhe Angel, kishte... Triksa së fundi. Triksa së fundi, po... Jo, Triksa së pari, në fakt. Jo, së fundi. Së fundi, sa jarë dhe fundit. Me Angel, po aty... Dhe të ta kështë thyër këtë regull që i kështë vendosur vetës nëse dhe të ishe beqar? Pra për një njoje pak më intensive? Tashi, duke parë se si ndodhin gjërat, kamrat për disa dhe ndikojnë. Dhe problemi është që nga që ndikojnë kamat, nuk e dita që është uril, apo së shuril. A nga nga partnere, nga nga tjetër, të ati, po. Dhe problemi është, ti nuk mund t'jesht 100% kjo që jam unë në anën emocionale. Sepse po të shikon gjitha e publik, po të shikon familje, po të shikon... S'mon t'jesht 100%. Zhgënjesh, është pak shumë e vështirë. A tani që ke dalë nga shtëpia e Big Brother, vazhdo në të ndjekësh? Në përgjithësi nuk e ndjekin, ma. Ka mundësi? Nuk e ndjek të shimë, ndjek të më thëmë ato përmledhjen. Të të thonë, ndjek me eksi në Instagram, mas i ndarë. Ndjek përmledhjen, e, unë nuk jam, me vërte nuk kam ndjek ashtë shumë sa me ndoje, në basi dhe ndjekësha. Ndjek vetëm për shkak të disa persona ashtë që i kam gjanë, por jo me vërtet vetëm përmbledhje. Me qënë se u përmënd, tani, letë më zbëmë si kur nuk po zjenë rjeti, nëse ka, apo nuk ka një flirt me Beatrixi dhe Donaldi, si ndjeshti për balë kësaj situate me Beatrixin ke dalë, në një dark, letë themi, dalë, sa mund të quaj, me Donaldin nga qenë miku ju të më i afer. Si është e ti këtë situatë, se njërzit edhe flasin kotë në jërë? Jo, njërzit flasin kuptimin e shikimit, sepse çdo njeri ka të drejtën e vetë, dhe unë mendoj që tjo që përbën Triksa me Donaldin, që ose e keni pa disa fragmenta duke njo dhe Donaldin, absolutisht, është një loj. Vetëm se loja mos zgjasi shumë, shpresoj. Pse mendoj që zdo zgjasi shumë? Jo, shpresoj, ato nuk e di. Mendoj që mund t'i penalizoj? Jo, penalizoj, jo, po ka dhe njërës që mund t'preken më njëra. Okej.
sepse dhe Trisa ka familje dhe ai ka familje vetëm, në qofse njerëzit e morin si ishte folin kot, disa e shikojnë me sinqeritet. Do ishte e bukur nëse dy të rinj dashurohen në një ambient siç është ai. Absolutisht po. As kam thënë gjithashtu. Absolutisht që po. Sepse është drejtë. Ti e përjashton mundsinë që të jetë ndjenja të vërteta? Dgjoj, unë ti ke qenë vetë pjesë e Big Brother, problemi është unë vetë kam përjetuar që nuk mund të flasësh siç dush, sepse don ku kam fol që bëra shaka. Disa gjëra, disa më, u ke shkuptua. Dhe kjo është problemi, sepse un jam shumë njëri që humorin e zi e kam kështu, është normale, sepse un buzëqeshja është gjë më e bukur që ne un vlerësoj nga jeta jonë. Dhe un jam njëri që humorin e du shumë. Dhe aty ishte vështirë dhe ku bëj humor ose me banorët ta merrin për keq. Jo për keq. Ose e shfrytëzonin. Shfrytëzonin dhe donin të bëshin loj. Ose prandaj aty gjithmonë ishe je me frenë dorë. Atëherë, cilë është personazhi që ke më shumë antipati dhe më shumë simpati? Atëherë, antipati me thonë të unë e kam pas... Jo, nuk e thonë, jo se thua, po s'kam pas. Okay. Sepse unë tek njerëzit shof gjithmonë mirën dhe me ato du të punoj. Sepse dopsi kam unë sa të dush vetë. Po unë me dopsit e mija nuk mund të arrisë këtu ku jam sot. Pra unë kam pa aftësitë e mija dhe shof aftësitë tek njerëzit. Po, ke potencuar të mirat. Gjithmonë, dhe vazhdoj gjithmonë. Dhe për njerëzit që kam më shumë qef, ose favorizoj më shumë dietë Donaldi, sepse atë kam pas një në kuptu si që ditë në parë. Po pra dhe ta themi në televizionin shqiptar, qunat mund të kenë gjanë njëri tjetrin, se ndonjëherë duket kështu si çudi që një djalë mund të mbështesë një djalë tjetër e thotë kam gjanë. Jo, më shumë duhet të thonë që dhe vajzat e kanë gjanë njëra tjetrën, se janë ato që do jeri sulmohen. Është normal, është dashuri që ndajmë me njerëzit dhe duhet ndarë, ndonëse që duhet të keq kuptohet, sepse dashuria është ajo që shumë njerëz sot vujnë. Ajo është më e pastër që ne kemi nevojë dhe prandaj është dhe ana emocionale aty në shtëpi është kur të mungon dashuria, kur emocionet dhe ndihesh nganjëherë lost, i humbur fare. Po duket sikur mikun tënd të ngushtë e ke gjetur edhe jashtë shtëpie, thjesht ka një emër tjetër, është Romeo, se po shoj edhe në përjetet sociale që postoni shumë me këtë. Romeo, po, se kushoj Romeo, duket se më ka qenë më malli për Donatin. Donatin, shoj Donatin, po, Donatin. Kaloni kohë, keni ndërtuar një miqësi edhe. Po, absolutisht, dhe është diçka shumë e bukur se këto janë të bukurat e Bigut, ose çdo situacioni kur që kam pas njëtë edhe futbolli, edhe unë kam që edhe në ushtri në Austri. Grupimet, thua, janë interesante. Grupimet e njëzi që ti një, që ti i merë pastaj me vete për jetën që vazhdojnë, në vazhdim. Besoj se do t'jenë shoqëri që zgjasin, beson ti më sakë, se do t'jenë shoqëri që zgjasin, apo janë shoqëri të cilat, si kusht se mund t'jenë në këto momente shumë të shëndetshme, po më pas, avash-avash mund të edhe të zbehen. Sfumohen, po. Po jetën nga ka dërguar edhe në shkollë, këna pasë shëqëri shumë të ngushta, vajtë qëfar drejtimi, qëfar rrugë e mërti si person, por shoqëria do t'jetë gjithmonë e lidhë, sepse në një moment që ne do t'akohemi, qoftë në përmjet Instagramit, qoftë në përmjet telefonit, net gjithmonë, ajo lidhje do jetë. Në qoftë se nuk do jetë e përditshme, që është normale, sepse çdo njeri ka jetën vetë, ka jetën private, familjare, por biznesi është ajo që të lidhë deri diku. Dhe ne aty jemi në të njëjtën biznes. Interes, fush. Dhe besoj që shumë lidhje do të jenë të forta. Kledi, unë them dhe mendoj që djemë që vinë nga jashtë, vinë me një emancipim tjetër. Qunat shqiptarë, sikur se sot janë totalisht emancipuar, po ecin për para, kanë zhvilluar edhe estetikën e tyre, por ata që vinë nga jashtë, vinë, le themi, në një farë forme dhe pak të modifikuar ose të plazmuar nga bota. E ke hasur në Shqipëri këtë stepjen kur të shojnë me këtë stil ndryshe, me këtë komunikim ndryshe, me këtë sjellje ndryshe? Me thënë drejtën, po, është e vërtet. Unë e shofë të këtë familje ime. Sa e vijë këtu, ato zjedhin stilin tim dhe janë shumë open mind, janë shumë happy. Sepse nga që e bëjnë këtë hap, e bëjnë dhe ata. Dhe po tisha... Pra je një influencer i mirë, letë të thëmë. Po, influencer i mirë, ato e bëjnë, sepse po tishte ndryshë mos të bëjnën, atë e të kisha i problem. Nga që unë gjithë më këshu kam qenë open mind dhe njëzit e vlerësojnë dhe e shikojnë dhe duke që gjanë bukur dhe pse mos të bëjnë. Dhe të kishtë ishte shumë mirë që tipat, pra ne që vim jashtë t'influenconë për mirë, pjesën e mirë që mos këtë komplekse, sepse hej, gjenë i së dyshi. Thonë që profesionet të tila si baleti, si futboli, si modelingu janë profesionet me afat skadense, që do të thotë nuk mundi bësh për jetësisht. Ti si e mendon vazhdimësi në jetës tënde, ku do duhet fokusohesh në vijim? Atëre,
Për futbolin kemi pa që kur mbaron futbolli bosh ose menaxher ose trajner, kështu që ose miliarder. Ose miliarder i bosh. Ose s'ke neva fare më mua. Kurse modelingu unë si me modelin unë kam filluar në moshën 19 ishte ku kam konkuruar. Le të themi 20-at, po. Jo, 24, 25 kam filluar, pastaj 30-ën kam filluar shpërthyer një në mosh, po. Sepse mashkulli ka diçka me moshën. Sepse piramida është kështu. Tu fillon shumë veta kur je i ri, ama rritja është shumë e vështirë. Ngjitet lart. Dhe sa më lart të ngjitesh, edhe në moshë është më shumë pak konkurrencë ke dhe ke më shumë pra mund të punosh në target grupin tënd. Deri moshën 80, 90, sa tashu mund të punosh sepse po të shohësh televizor. Gjithmonë është vetëm në këtë fushën, modelingu edhe në futboll. Po modelingu ka shumë fasete, ka shumë degë. Sepse unë jam marrë me sfiladat, me videoklipe, me reklama edhe me film. Pra ke shumë mundësi. Në qoftë se dita shfrytëzosh. Shumë e bukur, shumë e bukur që ti jeshe jetën tënde. Më dha një këndvështrim ndryshe, ç'është vërtet. Se kisha menduar të idenë e piramidës, shumë e bukur, më pëlqeu shumë. Po ishte ide shumë e bukur për ta mbyllur, po. E bukur shumë për të dhënë një mesazh pozitiv nga klienti i cili. Po pra që të gjithë ne dhe ne pleqt mund të merremi me modeling. Në fakt edhe për prezantueset vajza thonë që kanë një afat skadence, po. Jo, nuk është vërtet. Do ecim përpara deri në fund. Klienti, faleminderit shumë që ke qenë me ne në program, ishte shumë kënaqësi. Nëse edhe për ty është kënaqësi, ne do të donim të kishim përsëri edhe në panele, sepse je një djalë me një botë të gjerë, po e gjetë kohën dhe dëshirën padyshim për të ardhur, do të kishim shumë dëshirë të kishim. Shumë faleminderit, me kënaqësi, shumë faleminderit, flasim. Edhe për ne ishte shumë kënaqësi, Kledi. Ndërkohë ne kemi ardhur në fund të programit edhe për ditën e sotme, si gjithmonë nesër në orën 7 këtu në Radio Televizionin Ora. Ciao, ciao. Ciao. Ciao.